Prej gati 5 ditësh forcat e shumta shqiptare dhe maqedonase po luftojnë me flakët që kanë përfshirë malin e that. Pjesa më e madhe sipërfaqes së djegur është në anën e Maqedonisë së Veriut, por çfarë shqetëson shërbimin ton zjarfikës është fakti se tashmë zjarri ka hyrë në anën tonë të malit të that dhe rrezikon të përhapet në parkun kombëtar të Prespës. Për të mos lejuar një gjë të tillë, janë angazhuar forcat e ushtrisë si dhe 3 helikopter Cougar, një i forcave tona të armatosura dhe 2 të shërbimit emergjencave nga pala maqedonase për të mos lejuar flakët e zjarrit të kalojnë në zonën e pyllëzuar të këtij parku. Zjarri në malin e that që rrezikon edhe parkun kombëtar të Prespës është inspektuar dhe nga kreu i zjarfikësve Arben Cara. Në një komunikim me median, Cara deklaroi se po punohet me intensitet për të shuar flakët të cilat po ndihmohen edhe nga era. Edhe pse kemi ndërhyrë nga toka dhe nga aeri, pra vatra zjarrit duke qenë se shtrira është me një perimetër shumë të gjatë, është aktive, por jo me përmasa shumë të mëdha. Ajo që fare bënd të vazhdoj është se kemi të bëjmë me një sipërfaqe shkurre, ferra, bartë, të thatë, gjithë cilën është e pa mundur të menagjosht me mjete rrethanore, dhe për këtë arsye dje kemi aktivizuar helikopterin Kangur, i cili ka punuar për një kohë gjatë, i cili ka bërë të mundur dhe mbylljen e një vatre zjarri me një perimetër goxha të gjerë. Presim dhe ditën e sotme, sipas situatës, pasi forcat operacionale të mbrinë në vendin e ngjarjes, ku na japin dhe një informacion më detajuar që të vëmë në lëvizje prap helikopterin për të menaxhuar dhe për të mbajtur nën kontroll situatën.